Përshëndetje, unë jam Fatma edhe jam shumë gati që të tregoj 5 këngët e mia të jetës. Paktën disa prej tyre kam përzgjedhur tani dhe kam përshtypjen që do t'ju pëlqejnë shumë. Janë nga këto që edhe mund të qani, po shpresoj që të qeshni dhe t'ju vinë ëmbël historitë që fshihen pas tyre këngëve të mia të jetës. Kam më shumë se 5, po 5 më detyruan gocat e Pop Culture që të tregoj, kështu që le të fillojmë me këngën e parë. Mos më shani shkrimin se nuk kam pasur kurrë, po kurrë shkrim të bukur dhe vazhdoj të mos kem shkrim të bukur. Edhe do ta nisem me një këngë të fëmijërisë, po çështë vërteta di që bëja sikur këndoja atëherë, që sigurisht këndoja shumë keq, edhe kështu që s'mbaj mend asnjë këngë të asaj periudhe. Fillova të dëgjoj muzikë për shkak të historive të asaj kohe në adoleshencë, kështu që e lidh adoleshencën vetëm se me Avril Lavigne, vdisja për këtë personazh. You're everywhere, but right now I wish you were here. Një adoleshente që dëgjon Avril Lavigne, kjo shpjegon gjithçka. E shpërndanje me Bluetooth gjatë orës së fizikulturës në klasë, e dëgjonim gjithkohës, e dëgjoja edhe në shtëpi dhe kjo bëri mamin të mendonte çka kjo vajzë që dëgjon kështu këngësh dramatike në dhomë dhe nuk mëson. Më vonë unë u dashurova. E morët veshë edhe ju të gjithë. Tani të gjithë kemi një këngë dashurie, që fillova edhe të djersitem kur flas për dashurinë. Edhe ka një këngë, edhe pse unë kam thënë shpesh herë që unë dhe Alfi dëgjojmë dy këngë njëkohësisht në shtëpi, se nuk na përputhen fare po fare shihet muzikore. Ai don këto që kërcehen me Shami, unë dhe Mac bëj si më international në preferencat muzikore. Tani vetëm një këngë na takohen mendimet, është Fast Car nga, më pëlqen shumë edhe versioni Tracy Chapman, po zgjidhim më shumë këtë të Jonas Blue. Ne nuk nisemi në asnjë udhtim me makinë nëse nuk është kjo këngë në playlistën tonë. Dhe sigurisht që e këndojmë të dy, më shumë me Nanana se tek teksti jemi katastrofë si njëri si tjetri. Tani, ky është ai momenti ku jemi mirë me njëri tjetrin, e dërgojmë zemra edhe kur unë dukem shumë keq sot sa bukur dukesh, po vjen dhe ai momenti ku nuk e dim se pse po jemi keq, që nuk është se janë të pak të këto rastet, kur zakonisht ne zihemi, ta një se përmë po më përpare edhe ndashim për 2 orë dhe 3 orë. Unë kam vetëm një këngë që e dëgjoj gjithë kohës, e kam dëgjuar rastësirë se po e luanim në emision si Hot of the Day, edhe ndosë që klipi, nëse doni të dini se si jemi unë dhe Alfio në përditshmërinë tonë, shihni këngën e Mr. Probs, Space for Two, dhe do kuptoni se si jemi ne në shtëpi dhe kudo tjetër. Do më thënë, ai klip më duket, sigurisht ajo goca ishte më e gjatë më e bukur se unë, po më duket sigurisht identik historia jonë aty te kënga. And I know it's messed up, but I can't get enough for you. Tjetër, një tjetër këngë që e kam shumë qef, kjo është e imja dhe vetëm e imja. Nëse do më kërkonte ndonjëherë ndonjë këngëtar që unë të bëja një klip për të, sidomos nëse do më propozonte apo më tregonte këngën Jealous të Labyrinth, pa diskutim ky do të ishte klipi. Më pëlqen shumë, unë kam shumë qef të zbuloj dhe të shoh përtej këngës timet preferuar, vdes për këngë që ka një histori interesante, vdes për këngë që ngjitet një klip shumë interesant, sidomos to klipet që mbaron kënga dhe un jam wow, po si ndodhi kjo historia, po që ishte këtë muhabet që ndodhi? I wish you the best of all this world could give. And I told you when you left me, there's nothing to forgive. Tani kam dhe diçka të fundit, nuk e kam ditur kur se si shkruhet jealous anglisht, në më të gjithmonë e kam gatruar, është si këto fjale që nuk i gjejmë dot, po të rëndë si ka kjo. E fundit farë është po ta vendosit do kërceni edhe ju, do me thënë, është kënga më pa kuptim që ekziston në këtë botë, po ndo njerë kemi qef të këngën që nuk e kuptojmë ku fillon, ku mbaron dhe që kuptim ka në fund të fundit. Është një grup Amerikan, të cilët në fakt jetojnë në Kaliforni dhe bëjnë muzikë reggae, kanë nisur të këndojnë në rrugë, i kam njohur krejt rastësisht, rrezik as ato nuk e dinë që e kanë këtë këngën, po mua më pëlqen shumë Common Kings, mbaroj koha, no, ja prit. It's got me like, cool it down, take a minute, you say you have to go, but yesterday I was in it, my love. Oh, let me
me say what I need to say. Është Before You Go, dëgjojini njerëz, është një tallava mendoj unë moderuar dhe ju shijoj shumë, do shikoni që po kërceni dhe po kënaqni, në fund fundit jeta është muzikë, edhe ke këngë edhe kur qan edhe kur qesh, u shikondoni sa më shumë. Goca, ju përshëndes shumë.